Sa të shtoj dy momente të rëndësishme për sa i përket impaktit që ka jo vetëm reforma territoriale, por në përgjithësi procesi punës kuvendit të Shqipërisë në këtë moment, i cili po ndiqet me vëmendje nga ana e Partisë Demokratike, për shkak të situatës në një farmase paradoksale të krijuar, kur janë ngritur me vendim të kuvendit dy komisione të posaçëm, që kanë në fokus dhe në objekt të punës tyre dy reforma shumë të rëndësishme, të cilat për vetë natyrën e tyre janë të lidhura në mënyrë organike dhe të pasgjithshme ndërmjet tyre, po që për fat të keq, dhe ne vlerësojmë se në mënyrë të qëllimshme, janë duke ecur me shpejtësi të ndryshme. Pra nga njëra anë kemi komisionin e reformës territoriale, i cili ka një plan pune të miratuar me afate dhe me deadline të miratuara dhe është e qartë se kur do të prodhoj produktin e ti final dhe kur do t'i paraqitet ky publikut. Nga ana tjetër kemi Komisionin e Reformës Territoriale dhe Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe Reformës Zgjedhore në përgjithësi, e cila është aktualisht në stagnacion dhe kjo jo pa qëllim. Nuk mund të ketë një reformë territoriale të plotë dhe të mirë menduar dhe që t'i shërbej qytetarve, një reforme cila të plotësoj kriteret e një reforme të vërtet konsensuale ashtu si kundër duhet jetë dhe që t'i shkoj një vëndi që tashmë jo vetëm ka statusin e vënd kandidat por ka hapur dhe negociatat, pa vlerësuar të gjithë aspektet dhe implikimet elektorale që do të ketë çfarë do lloj propozimi për reformën e ardhshme territoriale dhe për ndarjen e re territoriale administrative. Sigurisht kjo ka ndodhur dhe në reformën e fundit dhe për mendimin ton e kemi shprehur disa herë mbi vlerësimi i impaktit elektoral ose pasja në fokus të punës vetëm të impaktit elektoral që do të kishte ndarja administrative territoriale, ishte njëra nga arsyet, e kemi thënë dhe vazhdojmë ta përsërisim, se përse reforma e fundit administrative territoriale ka dështuar, pasi nuk u mbajt në fokus qëllimi i shpallur dhe i deklaruar i reformës, ai i pasjes shërbimeve më afër qytetarëve, i pasjes njësive administrative territoriale më të vogla, më eficiente, më në shërbim qytetarëve, por u mbivlerësuan efektet elektorale të saj dhe u patën në qëllim vetëm përfitimi elektoral i momentit, të cilin qartazi e pati majoranca në gjitha zgjedhjet e fundit. Prandaj themi që janë të lidhura në mënyrë organike dhe logjika e donte dhe konsensusi brenda parlamentit do ta donte që të ecim me të njëjtën shpejtësi. Nuk është duke ndodhur kështu dhe jemi duke monitoruar këtë situatë nga afër në mënyrë që një dakordsi eventuale ose një produkt konsensual për reformën territoriale të mos shërbejë si pretekst për të bërë pazar te reforma tjetër, te reforma zgjedhore dhe te komisioni i reformës zgjedhore, ku haptazi dhe qartësisht majoranca ka shprehur preferencën e saj për ta prekur përsëri kushtetutën. Nuk duam që rajonet e famshme, cilat tashmë janë artikuluar përsëri nga majoranca dhe që janë një prioritet i tyre në reformën territoriale, të shëndrohen në kalin e Trojës për të prekur kushtetutën dhe për t'i dhënë majorancës atë që do dhe që ka qëllimin e vërtet të saj, pra primin e majorancës, që praktikisht do të thotë pushtet pa votë. Do të ishte gjëja më e dëmshme në një demokraci, aq më tepër në kushtet e një demokracie të brisht si kjo jona, në të cilën kemi një majorancë e cila ka uzurpuar gjitha pushtetet. Dhe dhënja në tavolin e primit, pra praktikisht pushtetit pa votë nga zgjedhësit, do të ishte atentati fundit që do t'i bëhej në këtë vend demokracisë së brisht. Për këtë arsye, jemi duke monitoruar nga afër situatën dhe pranë Partisë Demokratike, sikundër funksionon dhe është ngritur grupi punës për reformën territoriale, gjithashtu është ngritur dhe funksionon grupi punës për reformën zgjedhore, i cili ka zhvilluar takime dhe është duke zhvilluar takime intensive në mënyrë që Partia Demokratike dhe opozita e vërtetë ketë gati propozimet e saj proaktive dhe zgjidhjet e saj për çfarë do lloj varianti ose çfarë do lloj produkti të reformës parapara të reformës territoriale, qoftë produkti që do të prezantoj, propozimi që do të prezantoj opozita dhe Partia Demokratike, qofshin këto variante eventuale që mund të dalin nga Komisioni i Posaçëm Parlamentar. Prandaj shumë shpejt dhe mbledhjet e ardhshme vlerësojmë, kemi vlerësuar që të bëhen
të ditura dhe të ndahen dhe me publikun e gjerë në përmjet jush, dhe shumë shpejt do të kemi, si që thash, produktet tona ose alternativa tona për një reformë zgjedhore të vërtet që t'i shërbej ati qka është interesi qytetar për të patur zgjedhjet lira dhe të ndershme dhe me standarde. Faleminderit.